Himni po tregon se këtu është një musafir nga Shqipëria. Fjala është për ambasadorin e këtij vendi me angazhim në Kosovë, Qemal Minxhozi. Këtë të fundit të premten Rahoveci e nderoi me çmimin qytetar nderi, për siç tha i pari i komunës Smail Latifi, angazhimin e tij për të mirën e Rahovecasve. Emocionet të shumta nuk e lan atë ta çojë fjalin deri në fund. Jam shumë i privilegjuar për të nder të jashtëzakonshëm që më bëni në një ditë e angazhimin e tij në Kosovë, ai tregon se nuk e kishte nisur me siguri të madhe. Kur jam caktuar ambasador në Kosovë, pyetjen e parë që bëra vetes ishte sa do jem gjendje për të shkruar një besim të madh. Madje, ai potencoi se posti që mban as nuk do duhej të ekzistonte. Ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, për mendimin tim, nuk duhet ishte nevojshme për qenë fare. Pos shmimit qytetar nderi, Minxhozi nuk u lëshua palule e dhuratat të tjera.